Me armikun e tij më të madh. Ju dy më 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 More ti na ke bërë frikë, na ke bërë me frikë të të përqafojmë në këtë shtëpi, e kupton? Na ke bërë me fiksime, edhe biles të kam kërkuar një ditë të thashë, ju të kem frikë të të përqafoj, se ti vallai... A don me ti përdor, po- përdor. Hajde. Ti këtu brenda je për të dhënë një shembull. Ti këtu brenda je për të dhënë një shembull. Jemi 2025-ën, do ishte mirë të kapim tematika të tjera, jo tematika aq të vjetra. Se është turp, është turp. Se po na bën, neve neve vajzave të kësaj shtëpi, të kemi frikë të të prekim, edhe nuk është normale kur ti vetë e pranon që unë s'kam patur ndonjëherë pëlqim, mo zemra, unë i mbaj të gjitha, i mbaj të gjitha, jam të mbaj këtë, jam të mbaj lojën time, jam të mbaj drejtën, po mbaj shumë gjëra, edhe as më trembet syri fare, fare, e kupton, zero, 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 E ça të ka kap tuta për me shku në finale? Urdhë? Të ka kap tuta? Tuta. Po do me shku në finale? Mo zemra, se të them gjatë në fytyrë. Ty? A të ka kap tuta? Jo, mu jo. Jo, ti ke pranuar. Jo, mu jo, unë s'po vite jo. Unë s'po vite jo, ju po vini te na. Ju po vini te unë te Egri. Shiko se këto gjëra kemi thënë, ti ke thënë, a, ke thënë, po vjen finalja, duhet përmendur të gjitha. Çka keni zemër? Kështu që ai që ka tutën për finalen, je ti. Unë? Po. Që të fol, më? Po, të ri vetë që të fol. Në qoftë se, shiko, në qoftë se ti nuk të kap tuta, ti nuk lëviz më shumë se ç'ke lëvizur këto kohë të fundit. Jo, ju e ka veni. Në qoftë se, në qoftë se, kush erdh te na? A erdh te Lori kafe vet? A në qoftë se ti, në qoftë, do vetë të Lori kafe, do vi për ty, vetë çdo mëngjes, vi për ty mos zemra. Apo të gjitha për ty bëjmë, atë do ta nxjerrësh ti. Mendon ti se çdo gjë që bëhet në këtë shtëpi bëhet për ty. Po tutni. Po ti dhe Dania po tutni, po tash jeni të shty ti me Jozin cili me shku finale. Nuk e kemi neve ti. Po, po ti ose Jozi po tani me shku njëri për juve dyve. Ju se keni bërë mendoni se gjithë rrezulli tokësor Ju keni luftë njëri me tjetrin. Vjen mbas ju. Ju keni luftë njëri me tjetrin, cili cili po shkon finale për juve dyve. Edhe? Edhe kemi ardhur vetëm. Merrni me ju, merrni me ju dy aty. Kemi ardhur vetëm. Po merrni me njëri tjetrin. Kemi ardhur vetëm. Mos ta çaj hallin neve. Jo, po, jo, as ti neve, pra mos ta çaj hallin, a jena mirë, çka kena bërë, kena përdorur njëri tjetrin. Valla jeni këtë shtëpi, po dua Po dua ju kritikoj dhe juve po desh na kritikoni. Këtu jemi. Ju kem kritiku na natën e një, kem kry. Prandaj po, po ju kritikojmë dhe ne juve. Valla e kem kry. Prandaj dhe neve ju Tasha, ju kritikojmë. Tash që po një vend finale. Ne duket diferenca midis me tendencë ruju. Midis nesh edhe jush. Unë po të kallzoj. Ne kemi bërë gjëra. Unë jam i tashëm, rregull, edhe më njëherë lëviznim. Maje se të përdoret çdo send. A dën? Po, more, mua, po të them nuk më trembet syri, vazhdo përdor ça të duash ti, kur të duash ti. Ti vazhdo. Jam shumë në rregull. Ma ke thënë vetë, këtu brenda je vajza më e drejtë e shtëpisë, je më e sinqerta. Po tash si? Ma ke thënë ti. Tash si, ta kom thonë. Po tash si jam unë qysh jam kon, tash ka ndryshu senet. Je ti të qysh. Ah, kur ta mbaj pishtari jemi të mirë. Ça ki ti të Kur ta mbaj pishtari jemi të mirë. Ça ki? Atëherë jemi të drejtë. Kur fillojmë me kritika, atëherë S'të pëlqen më, s'jemi më të drejtë. Kritika. E shikon sa kalamak që je ti. Thuj mirë, edhe le njëri me fol, hajde thuje kritikën që po ta kallzoj. Ti do vetëm që njerëzit të mbajnë me të mirë aty. O zemra, po jo, se kur t'ja nisi me fol, kur t'ja nisi me fol si lopa. Bota është shumë e egër. Se merr kërkush kërkon vesh. Lopa. Atëherë edhe unë e bëna si lopë. Nëse do me fol mirë, thuje kritikën që po ta kallzoj unë, po të përgjigjem. Do me fol si mirë. Kritikat kam bërë dhe më i përgjigjur. Po jo në rregull. Tani s'du më. Në rregull, zemër, okay, mos duj. Në rregull, ti don qysh don kujton. Okej, në rregull. Unë jam i gatshëm për çdo send, veç vjen edhe fol si njeri. Edhe fol si njeri. Çka është? Një person po të flet si njeri, jo, ti kthesh i thua lopa. S'fole si njeri. Shumë provincial. Jo, si lopa, po them, po do me fol si lopë, unë e ti, dy, si lopa, mos më merr vesh, po folim. Po nëse po do me fol si njeri, po unë i them. Si flet lopa? Më thuaj pak si flet lopa.